Në tokat e lirisë së lashtë, kur malet flisnin, dhera kishte emër, u tregua një histori që as koha nuk e fshin. Histori për dy fuqi që nuk duhej të takoheshin kur. Çdo mëngjes në qiell, me flak në flok dhe dritë në shpirt, ajo zgjonte botën pa fjalë dhe i jepte jetë pa kufi. Ilirët thoshin në heshtje të thellë, kjo është fryma e saj që na mban. Noktari vinte mbi tokë, me sy të errët si pafundësia, ai mbulonte botën me qetësi dhe ruante ëndrat e njerëzve. Ata thoshin, është mbulesa e tij që na mbron. Në iliri besonin se çdo agim ishte fryma e aures, dhe çdo natë ishte mbulesa e noktarit, por muzgu ishte mëkat dhe mrekulli njëkohësisht. Dhe kur dielli perëndonte ngadalë, ata nuk thoshin, po bien ata. Ata thoshin, po takohen. Në kufirin mes dritës dhe errësirës, aty ku koha harron emrin e saj, Aurea dhe noktari u pan një prekje, dhe bota u drodh një shikim dhe ligjet u thye. Dashuria e tyre nuk ishte lejuar, sepse ajo do e ndalte vetë kohën, të rendit e pan dhe u zemëruan. Aure u lidh në qiell si dielli përjetshëm, noktari u tret në errësirë, si nata pa fund, por as mallkimi nuk e fshiu dashurinë e tyre. Ilirët filluan të besojnë Se çdo agim është fryma e saj, se çdo natë është mbulesa e tij, por muzgu është momenti kur bota ndalon të marrë frymë. dhe kur dielli perëndon ngadalë, Ata përshpërisnin, po takohen. Në iliri u krijuan rituale të fsheta, në kodra të larta të dashuruarit betoheshin dhe muzg pa fjalë, vetëm me duar të lidhura, sepse besoj fjalët gënjejnë, por muzgu jo. dy zjarre dizeshin më errësirë, Një për diellin, një për natën, dhe kur drita dhe errësira bashkoheshin, flakët bëheshin një, dhe në atë qast bota heshte. thuhej se nëse një dashuri ishte e vërtet, Duhej të betohej në muzg, sepse vetëm aty Aurea dhe noktari, mund të prekni njëri tjetrin. vetëm aty Dashuria ishte më e fortë se ligjet e botës. Në iliri besonin se çdo agim është fryma e aureas, se çdo natë është mbulesa e
dashuria është aq e fort sa e tyre. Muzgu nuk do të mbaroj